Atër vëmendja u përqëndrua tek zhvillimet e përbashkët që kanë bërë rrugtimi i përbashkët që ka bërë Shqipëria dhe Republika e Maqedonisë Veriut drejt hapjes negociatave për antarësim në bashkimin evropian. Atë pati një ligjërim të them nga e kryeministri i Shqipërisë për sfidat, për përpjekjet e përbashkëta që janë bërë bashkë me vendin tonë, si dhe përpjekje që duhet të bërë bashkarisht tani pas përfundimit të skreningut drejt hapjes së kapitullit të parë për antarësim në bashkimin evropian. Puna e lodhshme që është lënë pas krahëve, on thot parashikimit ishën që shumë e vështirë do të jetë rruga tani që na pret vështërsi që na presin përpara, kështu që të dyja vendet duhet bashkë koordinohen në këmbim të përvojave, të eksperiencave të që ta shkurtojmë rrugën drejt antarësimit të plotë në bashkimin e Europian, si një nga mënyrat thuese të vetme për të parandaluar emigracionin, largimin nga të dyja vendet tona, ka emigracion të madh nga vendi ynë, largim të madh, po ashtu edhe nga Shqipëria, si një moment që duhet të na shërbejë neve që të angazhohemi më seriozisht në përforcim të standardeve që na parafrojnë me bashkimin e Europian, si në mënyrë për të parandaluar edhe largimin e njerëzve për të kërkuar ata një jetë më të mirë, për të kërkuar standarde më të mira. U përmend edhe shembulli i Spanjës, i Portugalisë, që në momentin që ato janë bërë antarë në bashkimin e Europian, shumë nga pjesa dërmuese thuajse e portugezëve dhe spanjollëve janë kthyer në vendet e tyre. Kështu që ne mund të bëjmë deklarata sa të doni të mira. Ky ishte edhe thelbi i bisedës. Mund të bëjmë prononcime sa të doni të mira në ekranet televizive, por të larguarit nga vendi mund të ndalet vetëm se në parafrim të standardeve në standardet e Evropës perëndimore. Zotë, thelbi i tërë bisedës ka qenë ky, sigurisht biseda ka qenë edhe vlazërore me kujtime me për vitin që lan pas dhe vitin që na pret. A kishte ndonjë porosi apo kërkesë nga kryeministri Rama për liderët e shqiptarëve të Maqedonisë? Sigurisht për të bashkë komunikuar, për bashkë vepruar për çështje të ndihshme sa u takon në shqiptarë. Zotri Ameti, si e komentoni mos pismore në Lëvizjes Besa në këtë? Mendoj që s'ka bërë mirë, kanë tregu pa pjekuri politike, dhe nuk duhet të gjushmangesh takimeve të tila, qofshin në Tiranë, qofshin ato në Shkup, është mirë që s'paku njërë të na shofin së bashku për të koordinuar ato punë prej të cila, për të punë të cilat pritet nga qytetarët që ne duhet i bërë. Zotri Ameti, një të pyetje ja parashoha zotri Taravalit, po mendoj se është më adekuate për ju. Ju shohim bashkë në Tiranë, po nuk ju shohim bashkë në Shkup, nuk ju vjen pak mund që këtu ulni bashkë, po në Shkup asë si të ulni, edhe pse i keni mekanizmin të rjezën e përbashkë. Po në jam ullur edhe në Shkup, po nuk ka qenë me aqë, si ta them, afirmacion. Pozitet mediatik. Po, nëse unë jam ullë edhe në Shku, komunikoj me partitë opozitare, kam komunikuar për para edhe me zotin Kasami, aj pasi e ka ashpërsuar kursin politik, si duket po u shmanget takimi. Zotri Ameti, a mund të keq përdoret nga opozita maqedonase ky takim i sot shumë si u keq përdoret në vitin 2016?
mendoj që s'ka asnjë arsye të keq përdoret ky takim, sepse është biseduar për fatet e përbashkëta, si të shtetit tonë ashtu edhe të Shqipërisë. A duhet tjetër edhe një takim me kryeministin ose kryesministrin? Takim të tillë jo me parti politike, por kam patur me ekzekutivin e Maqedonisë, me kryeministrin e Republikës të Kosovës, zotin Albin Kurti, për të këmbyer përvojat, po edhe çfarë do ndihme që na nevojitet, që mund të ta kërkojnë, po edhe mund të kërkojnë nga ne, kështu që ka qenë një takim tepër i fryqëm, tepër vlazëror edhe me zotin Kurti. Edhe një pyetje shumë për BDI-n. Një pjesë e BDI-s në Çegran dhe tjetra në te manastir. Ta mendoni se ka ty të konsumin ty fraksione në partij? Nuk ka në BDI fraksione. Dhe, si është një Çegran? Në Çegran, disa... Një... Oshtu kishte takim edhe në Sulimit Çan me qytetarë për rubi zjarë? Në Çegran, që asë... Një takim janë të ndara dhe një në masin. Si... Paralajmërimi që paralajmërojnë? Paralajmërimi është Bashkimi Demokratik për Integrim ka takime, tubime në gjithë Gostivarin dhe fillon në Tetovë, në komunat tjera Bashkimi Demokratik për Integrim. Zotëri Amiri, edhe një përshkak se jemi në Tiranë, vëmëro ishte decide se vendimet për maqinin, për fatin maqinis duhet të merren në Shkup. A mendoni që ende janë me mentalitetin e vjetër dhe nuk e kanë kuptuar se vendimet janë të përbashkëta mes dy komiteteve më të mëdha, Maqedoni, por edhe komiteteve tjera. Sepse si duket nuk e kanë qartë se shumica e qytetarëve armërinë e shtetit e shënë BE. Mendoj që alternativ të vetme Maqedonia ka Bashkimin Evropian. Mendoj që alternative vetme është ndryshimet kushtetuese dhe hapja e negociatave për antarësim të Maqedonisë në Bashkimin Evropian. Ndryshimet kushtetuese asesi nuk dëmtojnë identitetin dhe komunitetin Maqedonas. Identiteti Maqedonas forcohet duke hapur kushtetutën, duke i futur bulgarët, kategori kushtetuese, kroatët, malazezët, dhe kështu forcojnë identitetin e tyre për kra ne në kam pas, në përkrahje të identitetit, në përkrahje të kulturës, në përkrahje të historisë së tyre dhe do të na kemë. Pa shqiptarët s'ka Maqedoni. Sot jam edhe dhe një pyetje të fundit. Kolegu ju pyeti nëse kryeministri Edi Rama kishte ndonjë mesazh, por unë dua të di nëse kreu i qeverisë shqiptare kishte ndonjë shqetësim të shprehur në kushtet kur Maqedonia e Veriut do të diskutojë ndryshimet kushtetuese dhe që preket edhe Shqipëria pasi Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut janë në këtë rrugtim së bashku. Ndryshimet kushtetuese nuk kanë qenë pjesë diskutimit të zotit Rama. Kjo pjesë u hap këtu nga prania e gazetarëve të Republikës së Maqedonisë Veriut. Përndryshe, unë e shpjegova se si, cila ka qenë substanca e takimit me zotin Rama. Kryetor, veç edhe një pyetje të fundit, ju lutem. Së fundi është publikuar në rrjetet sociale një video e juaj duke kënduar, nga disa funksionarë të Bashkimit Demokratik për Integrim thonë që po kishte përdorur figura juaj. Është publikuar ajo video me lejen tuaj dhe me kërkesën tuaj apo pa lejen tuaj? Se po kanë qenë shumë debat. Mira, është asnjëherë më keni parë duke qarë. Po më keni parë me uniformë dhe duke kënduar. Mirë, një takim i fillim vitit, një analizë e përgjithshme situatës në Shqipëri, në Maqedoni, në rajon, analiza e invazionit rus në Ukrainë, gjendja ekonomike në Maqedoni dhe në Shqipëri, gjithashtu e biseduam ardhmërinë e përbashkët të Shqipërisë dhe Maqedonisë në drejtim të Bashkimit Evropian. Kemi kaluar sfidat të përbashkët, tash si dy shtetet e NATO-s, urojmë dhe shpresojmë bashkë, ishte konstatimi përbashkët, së bashku edhe të fillojmë dhe të vazhdojmë negociatat për Bashkimin Evropian dhe njëkohësisht i kyçemi Bashkimit Evropian. Të gjithë partitë shqiptare që ishim këtu absolutisht e përkrahim këtë ide dhe jemi kësaj vije, nuk ka dyshim, asnjëri prej kryetarëve të partive nuk ka dilema për atë se Maqedonia duhet të ecë
rrugën drejt bashkimit evropian. A ka pasur diskutime për ndryshimet kushtetuese që pritet të miratohen dhe të diskutohen në Maqedoninë e Veriut? Ndër të tjerat kemi biseduar edhe para. Qartë është shumica e partive shqiptare që diskutohet se janë për ndryshimet kushtetuese dhe këtë kanë deklaruar publikisht. Nuk ka parti shqiptare në Maqedoni që është kundër ndryshimeve kushtetuese me të vetmin qëllim që të fillojnë negociatat reale në nëntor me bashkimin evropian. Po mungesën e lëvizjes Besa, si e konsideron? Tash ajo është vendimi lëvizjes Besa, mendoj se ti pyetni atë. Zotëri Taravari, a ose ndonjë vendim apo konkluzion nga këto? Jo, nuk kishte diçka konkrete, ju them, ishte punë më shumë dark pune, bashkëbisedim për atë që është arrit deri tash, si lëvizin punët në rajon dhe në Shqipëri dhe në Maqedoni, bashkëpunimi dy shtete, kështu që këto ishin. Më shumë ishte një bisedë relaksueme, them, fillim viti, një darë fillim viti. Zotëri Taravari, këtë takim nga Lëviza Besa është akuzuar edhe si shpëtim një Ali Ahmet nga përqarja mbreta partisë. Dhe me thënë, s'ka lidhja atë që bisedun për situatën në bashkimin demokratik për integrim, apo në ndonjë parti tjetë atë që kemi për këtë biset, atë po në tangon neve si parti tjera politike ta analizojmë punën e brendshme të ndonjë parti tjetë politike. Para se marrë të në Tiranë, patët një takime dhe në Kosovë me krerët të Kosovë. Për çka ishte e takime? Po, kishim takime veç të cilët ishim të caktuara para prakisht, me të gjitha partit politike, dhe me thonë me PDK-n, me LDK-n, me prezidentin e shtetit dhe me kryeministrin Kurti në fund, dhe prej andaj edhe në direkt këtu në Shqipëri me darkën që e kishte ftuar Zotri Rama, kryeministri i Shqipërisë. Ta mendoni se duhet të ketë edhe një takim nga kryeministri? Dëgjoni, iniciativa ishte që duhet her pas here të takohemi, të drekojmë apo darkojmë së bashku, të bashkëbisedojmë për problemet e përbashkëta të cilët i kanë dy shtete ftime. A mendoni se një takim tjetër duhet të ketë edhe me kryeministrin e Kosovës? Po, në qofë se inicion Zotri Kurti, absolutisht asë që diskutohet, me kënaqësi do ishim bashkëngjitur edhe një iniciativë të tillë. Mendoj se është e dobishme për rajonin, për shtetet, për qytetarët të cilët jetojnë në këto shtete. Zotri Taravari, kjo fotografi që pishojmë bashkë Tiranë, asnjëherë bashkë Shkop, a nuk ju mundon pak kështu si politikan? Po realisht unë mendoj se iniciativa e Ziadin Selës për tryezën e partive politike shqiptare, parlamentare, të cilin e iniciojnë në 2016, e cila u bë pjesë e atërshme që rëtyë është e platformës Tiranës, mendoj se gabim që 2-3 erë ullëm edhe në basa saj u abstenua, jo, disi nuk funksionoj si duhet, por mendoj si instrument politik duhet të shqyzojmë, zduhet mirë është që ne të vazhdojmë të vim të Zotri Kurti edhe të Zotri Rama, po edhe vetë të iniciojmë në njerë kur mendojmë se kemi çështje të cilët janë të rëndësishme për shqiptarët, po edhe për qytetarët në përgjithësi në Maqedoni, tulemi edhe të bashkëbisedojmë së bashku, fundit të organizojmë një darkë, ne vazhdojmë më të tjerë si parti politike të veçanta, ku do kritikohemi edhe do të vazhdojmë politikat tona sikur që i mendojmë dhe i sjellim në organet partiale.